Shëndet e zonë e lëzotri, tashmë jemi drejt për drejt në studion e Info Magazines në Klan Kosova dhe gjatë 60 minutave në vazhdim do të tentojmë që të cilim detajet më të hollësishme të gjitha saj që farë ndodhi sot. E sot të ndodhi në fakt të rëzimi i qeveris në përmjet mocionit të subjektit politik Nisma për Kosovën i mbështetur edhe në këtë rast edhe nga Partia Demokratike e Kosovës. Do kemi sot komunikimin e drejt për drejt verzionin e lidhës demokratike të Kosovës dhe të Partisë Demokratike të Kosovës në përmjet tëftuarve të mi në studio, pjestarve, deputetve të kuvendit të Kosovës, me cilët do jemë në këso 60 minuta në mënyrë që të shohim se çfarë janë reagimet dhe se cili është plani këtyre dy subjekteve politike për të shkuar më tutje. Kur jemi tek lajmi i fundit, ai thotë ai vjen në fakt nga presidenca e Kosovës, është presidenti i vendit Hashim Thaçi, i cili pak momente më parë pas pranimit të njoftimit zyrtar nga kuvendi, ka dekretuar vendimin për shpërndarjen e legjislaturës së 5. Ky dekret i Thaçit vjen vetëm pak orë prej se deputetët e kuvendit të Kosovës votuan me 78 vota për rrëzimin e qeverisë. Dekreti është kjo çfarë po ndjekim në transmetim të drejtë për drejtë, pra 78 vota për, 34 kanë qenë kundër dhe 3 abstenime të deputetëve të kuvendit të Kosovës dhe tashmë gjithçka është e qartë dhe ka marrë formë. Kosova do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme të cilat pritet të zhvillohen gjatë muajit qershor sipas kalendarit dhe sipas afatit pra kushtetues nëse i referohemi në zhvillimit të tillë gjatë këtij edicionit të Info Magazines, unë do të tentoj të sjell momentet kryesore të gjithë zhvillimit në kuvendin e Kosovës. Momenti kryesor para asaj diskutimi ishte momenti kur u votua për rrëzimin e kësaj legjislature. Le të shkojmë tek materiali i parë kur është votuar dhe kur u vendos që 78 vota të shkojnë kundër kësaj qeverie në mënyrë që të jepet fund bashkëqeverisjes LDK PDK Lista Srpska. Ndjekim bashkë materialin. Nisin e 14 deputet janë brenda në sal. Ne do të për procedojmë. Regjia dhe deputetet përgatiten për votim, votojnë tash. Me 78 vota për nga 115 deputet mënyrë elektronike, 34 kundër, 3 abstenim, kuvendi e miratoj mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë së Republikës Kosovës, me këtë i mbylli punimet e kësaj seance e miropafshë në seancën e radhës. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Nikos Shkreu, i Partisë Demokratike të Kosovës, nuk ka folur pas këti zhvillimi dhe pas këti vendimit të, sidomos të grupit parlamentar të PDK-s, por ka qenë shefi i grupit parlamentar i LDK-s, i cili ka komunikuar me mediat me njëherë pas i umor një vendimi t'il. Propozoj të ndjekim deklaratën e Ismet Beqirit. Realisht, dëvotosh kunder vetës, kunder qenit më tutje në shëverisje, është pak e habitshme, aq më tepër me ata që s'kanë lënë gjotë zezë pa thonë për ta. Por ajo që mund t'ju them është me përgjësit plot, Kosova duhet një jetë jashtë zakonisht mirë që ka pas një qeveri të kryesuar nga Zoti Mustafa si kryeministër dhe puna që është bërë, sukseset që janë evidente, lufta kundër krimit të organizuar, sundimi i ligjit, zhvillimi ekonomik, këto nuk janë që i themi ne, po janë rezultate evidente. Nga ana tjetër, shefi i grupit parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje Glauk Konjufca ka komentuar këtë zhvillim të kuvendit të Kosovës pra në votimin për mocionin, kur ka thënë se Vetëvendosje ka mbështetur një gjë të tillë, por ka hedhur dyshime në rast se ky mocion i iniciuar nga Nisma për Kosovën dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka mundur të ketë një marrëveshje me subjektin politik në pushtet, me PDK-n. Le ta ndjekim deklaratën e Glauk Konjufcës. Po të vazhdojnë të qeveria e Kosovës në këtë përbërje, edhe një vit, pa kur farë koncepti për zhvillimin e Kosovës, me këtë iket madhe të popullit Kosovës, me këtë drejtësit kapur dhe me qytetarët pa kur farë shprese, unë mendoj që kostoja do t'i rritej.
Partisë Demokratike në zgjedhjet të ardhshme. Por mendoj që po ashtu edhe gjykata speciale është në kalkulimin e tyre. Kjo mund të jetë një arsye tjetër. Jo në kuvendin e Kosovës, por jashtë atij. Ramush Haradinaj, kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka komentuar votimin e kuvendit dhe shkuarjen në zgjedhjen. Në fakt, Ramush Haradinaj është marrë me një sër çështjesh, por mbi të gjitha ka poentuar edhe ka fokusuar çështjen e ruajtjes së votës, kur ka kërkuar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës se të garantojnë një proces të drejtë zgjedhor. Ai ka komentuar edhe zhvillime të tjera përsa i takon koalicioneve të mundshme dhe idesë se çfarë ka folur edhe lëvizja vetëvendosje. Ndjekim bashkë deklaratën e Haradinajt. Zgjedhjet duhet me qenë të lira e ferë. Mos me u vje vota, mos me u pengu procesi zgjedhor. Në mënyrë që ky proces i këtij të merë epilogun e duhur, kërkojmë ndihmën e Amerikës dhe të BE-s që t'jenë pjesë me ne, me instancat vendore, me gjithë mekanizmat vendore, që zgjedhjet vërtet jenë lira e fërë, të mos ndërhyjnë askush vullnetin e sovranit. Pra i vetmi rrezik që ka Kosova në proces është ndërhyrja në vullnetin e sovranit. Ska asnjë para marveshe, marveshe apo që fajtë të qoftë me partit në pushtet. Pra Alianca ka vit kuqe për këto parti. Ne i ofrojmë sovranit opcionin qeverisës. Deri tani AK nisma, duke shpesu edhe në akter tjerë qoftë qoqi civila apo të opozitës, por në asë një variant nuk do të bashkëpunojmë me partit në pushtet në mënyrë që me ndërhy në gjykimin e leshën qytetarit me votë. Do t'i kthehemi fillimit të zhvillimit punimeve në kuvendin e Kosovës, momentet kur nuk dihej në fakt se çfarë do të ndodhte, për arsye se subjekte politike nuk kishin dhënë, mbase nëse i referohen Partisë Demokratike të Kosovës, nuk kishin dhënë një version të qartë se si do vepronin në kuvendin e Kosovës në mbledhjen që ishte zhvilluar më herët. PDK nëpërmjet nënkryetarit Enver Hoxhaj kishte deklaruar për mediat se vendimi do merret në kuvendin e Kosovës posa të nisë seanca. Seanca kishte nisur gjysmë më orë me vonesë, në ndërkohë kishte qenë në Valdete Bajrami, shefi i grupit parlamentar Nismës për Kosovën, ajo e cila kishte prezantuar mocionin antiqeverisë Mustafa. Le ta ndjekim momentin kur ajo e plason në opinion publik përmbajtjen e emocionit dhe kur kërkon që të mbështetet kjo nism e subjektit të saj politik nga gjithë deputetët e kuvendit të Kosovës. Ndjekim bashkë. Kushdo që edhe në mënyrë më rutinore i ka përcjell zhvillimet politike, mos zhvillimin ekonomik, mos sundimin e rendit të ligjit, mos funksionimin e legislativit dhe të ekzekutivit, do ta kuptoj jo vetëm mocionin e mosbesimit të nismës, por edhe mosbesimin që kuvendi Kosovës duhet t'i japë qeverisë së Kosovës me kryeministër Isa Mustafa, për shkak të qeverisjes së keqe dhe mungesës së vendimarrjes në interes të qytetarëve dhe në interes të vendit. Por krejt ndryshe kishte folur kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, menjëherë pas propozimit të shefes së grupit parlamentar Valdete Bajramit për të rrëzuar qeverinë. Isa Mustafa në një fjalim më të gjatë kishte komentuar gjithë qeverisjen e tij që e kishte zhvilluar në partneritet me Partinë Demokratike të Kosovës dhe partnerin më të vogël Lista Serbe. Kishte qenë Mustafa ai i cili kishte deklaruar se kjo qeverisje ka qenë më e mira deri më tani, ndërkohë ka patur shumë suksese, sikur në ekonomi, ashtu edhe në siguri dhe në politikë të jashtme. Por Mustafa në këtë fjalim pak a shumë ishte distancuar edhe nga PDK-ja, kur ka thënë se në fakt ky mocion është një pamflet politik që megjithatë tenton të heqë dorë ose tenton të mbuloj probleme që ka patur qeverisja e kaluar. E qeverisja e kaluar ishte drejtuar nga vetë Partia Demokratike e Kosovës, nga ky partner i koalicionit me cilin sot Mustafa u divorcua edhe definitivisht. Le të ndjekim momentet kryesore të deklarimit të tij. Është një tendencë që dobësit, keqpërdorimet, dëmet, cilat janë krijuar nga qeverisjet e kaluara, përfshirë edhe nga disa individ që e kanë nënshkruar këtë peticion, të ndeshën në kësaj qeveri. Kjo sjellje është e papranueshme, ajo mund të shërbejë vetëm për larjet e sapeve politike,
por faktet në asnjë rast nuk mund të ndryshojë. Mocioni i mosbesimit përfshi edhe deklarimin këtu që u dha sot. Konsideroj se është një pamflet politik pas një bazë argumentuese. Është një tendencë që dobësit keq përdorimet, dëmet, cilat janë krijuar nga qeveriset e kaluara, përfshirë edhe nga disa individ që kanë nënshkruar këtë peticion, të ndeshën kësaj qeveri. Më shumë deputetet rrinë bife se sa rrinë në sa. Dhe qeveria këte nuk mund të, qeveria këte s'mund të korrigjoj. Në këtë kuvend, kemi shumë deputet që kanë probleme me ligjin, dhe është pikë pyetje se si mundën që për ligjet vendosin ata cilët do të përgjigjen për ligjin. Për ligjin, sundimin e ti, problemet e korupcionit, krimit të organizuar, është diskutuar gjere gjatë sot në kuvendin e Kosovës, sidomos nga deputetet e lidhës demokratike të Kosovës, cilë kanë qenë më të ashpër në adresë të PDK-s, por e këtat fundit nuk kanë hezituar të kthejnë përgjigje. Zonja Zotri, para se shkojmë materialet tjera, ju rikujtoj se do jem bashkë me Arben Gashin, deputetin e lidhës demokratike të Kosovës, pas pak, su në studio në Infomagazinës, ndërkohë në pjesën e dytë, do jem bashkë me shefin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Zenon Pajazitin, i cili ka qenë vetmi fillimisht që e ka dhënë një arsyetim për opinionin publik në kuvendin e Kosovës se si duhet të veprojë Partia Demokratike e Kosovës. Zenon Pajazitin në fjalimin që ka zhvilluar më njëherë pas përfundimit të fjalimit të kryeministit të Kosovës Isa Mustafa ka folur për një paknasi që është tek qytetarët e Republikës së Kosovës, nga cilët duhet marrin shembull edhe deputetët për të votuar, duke mos dhënë qartazi një objektiv nëse do të duhet të votojë për ose kundër. E ndjekim momentin e deklarimit të Zenon Pajazitit. Vullneti i Partisë Demokratike është në harmoni me kërkesat e qytetarëve dhe ne jemi unik në qëndrimet tona si deputet, ashtu edhe si organet drejtuese të Partisë Demokratike. Andaj, deputetët sot i ftoj që ta bartin këtë vullnet, që është vullneti i qytetarëve të Republikës Kosovës. Dhe shohet ju drejtohem ju sot që jeni këtu, kolegët e mi dhe ata që këtyre ditëve kemi debatuar shumë, e di që shumë kush ka pasur qëndrime të ndryshme, të cilat kanë qenë në interes të Partisë Demokratike të Kosovës. Kemi qenë të vendosur që në plan të parë të kemi vullnetin e qytetarëve dhe interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Andaj juftoj që sot ta përkrani këtë vullnet. Faleminderit shumë. Por si pas lidhës demokratike të Kosovës, interesi qytetarëve ka qenë që të vazhdohet edhe më tutje me qeverisjen Isa Mustafa. Si pas Ismet Beqirit, shefit e grupit parlamentar të LDK-s, njëkohësisht sekretarit të këti subjekti politik, kjo ka qenë qeverisja më e mire deri tanishme dhe atë duke vendosur në fakt në plan të parë Isa Mustafën si kryeministër, si elementin kryesor që e ka bërë këtë qeverisje të mirë, duke shënuar progres në ekonomi, duke shënuar progres edhe në fusha tjera. Ismet Beqiri tha se nuk do mbështetet mocionin dhe deklaroj se shpresonte që një gjithë tjilë mos të bënde as Partia Demokratike e Kosovës. E ndjekim deklaratën e ti. Edhe sukseset i kemi pasë përbashta, edhe dështimet eventuale dhe duhej të ishin përbashta. Dhe po e them eventuale, sepse ne konsiderojmë që kjo qeveri ka pas suksese jashtë zakonisht më për një periudhë të shkurt kohore. Ndërum, kolegë deputet, ne si grup parlamentar i Lidhës Demokratike të Kosovës, do të votojmë kundër këtij mocioni. Por krejt ndryshe ishte shpjegimi i lëvizjes vetëvendosje, subjektit aktualisht më të madh opozitar në Kosovë. Glauko Njufsa, shefi grupit parlamentar i lëvizjes vetëvendosje, ka hedhur akuza të rënda në adresë të dy partnerëve të koalicionit, jo vetëm subjektit politik të Ismet Beqirit, të pra Lidhës Demokratike të Kosovës, jo vetëm ndaj kryeministit Isa Mustafa, por edhe ndaj kadrive selit kreut të Partisë Demokratike të Kosovës. Ndjekim bashkë deklarimin e Konjufës.
Pra që kur ka lindur kë, kë ka lindur me mosbesim. Nuk është se po ja krijojmë ne mosbesimin tash. Në vitin 2017. Isa Mustafa në vitin 2014 ka lind me mosbesim. Dhe si mund të krijoj një qeveri besim, kur njeriu kryesor i saj është aq i pabes. Edhe nuk ka bes. I ndryshon deklaratat, i ndryshon qëndrimet dhe parimi kryesor i cili u dheq është pushteti, kontrolli, karriera e tij personale. Po tek e fundit kjo ishte një qeveri me tre kryeministra. Çto është problemi? Presidenti që menon se është kryeministër, kryetari i kuvendit që sillet si kryeministër dhe kryeministri që mas pak të jo kryeministër. Qëndrimi në Aleancës për Armërinë e Kosovës se shpalosi pa lega shefi grupit parlamentari, cili tha se AK dojmë bështet mocionin për t'ja shkurtuar jetës qeverisjes Mustafa. Ndikim deklarimin e ti. Qytetari i Kosovës balafacohet me kushtet elementare, që mas pari nuk i ka 2 euro në gjep, sepse kja qeveri ka qenë qeveri e varfris, qeveri që fare nuk i ka interesuar qytetari dhe mërqenja e ti, por i ka interesuar se si ta vazhdoj këtë mjerim të qeverisjes në Kosovë. Prandaj, ne sot jemi këtu si grup parlamentar që ta përkrahim fuqishëm mocionin e mosbesimit dhe kjo qeveri të shkojnë në shtëpi. Se kjo shtëpi do duhet shkonte në shtëpi është pajtuar edhe kreu i subjektit politik Nisma për Kosovën. Fakt Fatmir Limaj në këtë komunikim në kuvendin e Kosovës me deputetët dhe me opinionin publik ishte shfaqur i bindur se mocioni do kaloj, duke propozuar kështu që sa më shpejt subjektet politike t'ja nisin fushatës. Ndjekim deklarimin e tij. Duke parë disponimin si është parlament Kosovës, po shihet që ne nga sot po shkojmë zgjedhje, dhe mocioni për mosbesim do të ketë sukses, dhe do të ishte mirë t'i kursejmë edhe parlamentin edhe qytetarët e Republikës që të mos filloj fushatën këtu. Na do e këna filluar më herët, po kur dalim për seancës, me njerë vazhdojmë vetë fushatë elektorale. Dhe pas kësaj, ka patur edhe ashpërsim të gjuhës në raport partnerët e koalicionin atë kohë, për arsye se tani më nuk janë partnerët koalicionin bazuar mbi votimin që është mëra. Ka qenë Anton Quni, i më i ashpri, si deputeti lidhës demokratike të Kosovës, kur ka përmendur se mu është veseli dhe tha që arsye që a i do qëndroj, do vazhdoj të punoj në kuvendin e Kosovës, por deklaroj se vendi i tyre është prapa grilave, pra në burg. E ndjekim këtë moment të deklarimit të deputetit të lidhës demokratike të Kosovës. Për një gjë, dua t'ju garantoj. Zoti Veseli, Zoti Thaqi, ju jeni arsyja që me detyroni të qëndroj ende në këtë parlament. Ndoshta e ndjeni fitimtar vetën në këtë betej, por do të shihemi në finale. Për një gjë, dua t'ju garantoj. Të gjitha ato mjerime që ja u kini shkaktu qytetarëve të Kosovës, për gjitha ato shantazhe, për gjitha ato manipulime që i kini bërë, ju po me detyroni të qëndroj këto deri se t'ju shoh juve pa prapa grilave. Ju ato i kini vendin. Vëllazdia fole si profet, asi heru, asë të murave shkurgjë, po me gjitha të vazhdojmë se ancën e për këto që ka fole, flasëm kur dush edhe si të duash. Pa ndiri, da ka dikush tjetër fjallën? Edim kontributin edhe Zotit Anton Quni, edim edhe punën, edim edhe punën Anton Quni, edim edhe punët e familjarëve ton, edim edhe që ka bojnë edhe vlaznia jo në se cilit prej neve, apunojmë me nder, apunojmë me fojde, apunojmë me reket, sepse Kosova është e vogël edhe lëzijemi. Nuk është mirë, tash nëse dikush e konsidero vetën që nuk ka fol gjatë 2 vite e gjysë këti mandati, hajde të foli sot si të mështina pet
në listë edhe besoj që Zotin Quni do të ashtin listë prapë në DK-a, nështë edhe fiton. Për nuk është mirë sot të paktën partnerët e koalicionit të akuzojnë njëni tjetërin. U dosht punohet ma shumë. E pas këtyre tonëve të ashpërsuara, ka qenë kryeministri i vendit, Isa Mustafa, i cili është shfaqur i qetë në komunikim me deputetët, kur i kishte falendëruar gjithë ata, por në këtë fjalim të Isa Mustafas pas debatit që është zhvilluar në kuvendin e Kosovës, debat që ka zgjatur, edhe me deklarime tjera që po besoj që do i ndjekim gjatë gjithë edicionit sotëm të Infomagazinës, pra Mustafa është shfaqur paka shumë si i pashpres, duke patur informatë se si do veproj Partia Demokratike e Kosovës, pra duke patur informatën që ata dojnë mbështesin votën ose dojnë mbështesin iniciativën e subjektit politik nisma për Kosovën kundër qeverisë ti. E ndjekim këtë moment bashkë. Unë nuk kam diçka të them njërë të veçantë. Një dëgjova diskutimet e juja, opinionet e juja. Ne do të respektojmë jetën parlamentare, demokracinë parlamentare. Si shtet i ri do të gjithmonë të nënshtrohemi vullnetit të qytetarëve dhe vullnetit parlamentit. Ashtu si që vendosë parlamentit do tjetë vendim meritorës. Dëshiroj farët, komentoj qëfar ndodhë që i përbët, kujnë iniciativat, kush ku ju bashkan gjithë. Unë edhe po votu ju falenderoj në bashkëpunimin që kemi pasë, edhe vlerësoj që ky parlament meriton të ketë njerëz që punojnë për interesat vendit, që i qojnë proceset për para. Vje mirë që hera parë po shofë që janë shumica këtu në kuvendin, nuk janë jashtë në salës kuvendit, prandaj ju falenderoj dhe ju uroj shëndet, ju uroj që ju të vendosni si pas bindjes familjarë. Nëse Kadri Veseli kishte qenë i rezervuar për të marrë një qëndrim politik për pos pjesës tjetër, për t'ju përgjigjur deputetve, sidomos të Lidhjes Demokratike të Kosovës, këtë nuk e kishte bërë më vonë, pasi u morë epilogu i gjithë të zhvillimit sotëm, i gjithë seancës sot me të kuvendin të Kosovës. Kadri Veseli veç me ja kishte nisur fushatës, kur e kishte gjiruar një spot ku flet për fillimin e ri, si që quan e i, në sloganin që do i parapri këtyre zgjedhjeve të parakoshme. Pak momente më parë, një gjë e tillë është publikuar, ose një spot i tillë është publikuar në rrjetin social Facebook të Kadri Veselit, kreu të Partisë Demokratike të Kosovës, i cili e synon haptazi pozitën e kryeministrit të vendit. E ndjekim bashkë këtë moment, ose këtë gjirim që e ka bërë kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli. Qytetarë të dashur, kjo qeveri e udhëhequr nga Isa Mustafa nuk e ka quar vendin tonë për para në ritmin e duhur. Zhvillimi ekonomik ka ngecur, krijimi i vendeve të punës ka ngecur, dhe ne po lëvizim me hapa shumë të ngadalshëm drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Si partneri koalicionit, për tërë këto vite jam përpjekur të ja për krajën time të plot kryeministrit Isa Mustafa, për të lëvizur agjendën e integrimit Euroatlantik. Por kjo nuk ka ndodhur. Qytetarët e Kosovës dhe unë personalisht e kemi humbur besimin në udhëheqjen e kryeministrit Isa Mustafa. Dhe kjo është arsyeja pse po shkojmë drejt zgjedhjeve. Ne mund të bëjmë më shumë dhe duhet të bëjmë më shumë për vendin dhe qytetarët tonë. Pyetja me të cilën përballet Kosova në këto zgjedhje është shumë e thjeshtë. Kush mund të ndërtojë një Kosovë të re? Ka njerëz që pa dyshim nuk mund të ndërtoj një Kosovë të rej, sepse u mungon guximi për të marrë vendime dhe u mungon djenja e përgjegjësisë shtetërore. Por ka edhe të tillë që kërkojnë ta shemin Kosovën që e kemi ndërtuar së bashku, me shumë mund dhe sakrifica. Qytetarë të dashur, ne nuk duhet të lejojmë që njerëz të tillë të fitojnë. A shkoa që qytetarët ta zgjidhin një udhëheqje të re për Kosovën, një udhëheqje që mund ta zhvilloj Kosovën më shpejt, është koha për një fillim të ri.
Por është koha për një fillim të ri, ose një vazhdimësi, ose një ndryshim radikal rrënjësor. Bashkja me deputetin e Lidhës Demokratike të Kosovës, Alben Gashi, cili sot po ashtu ka qenë aktiv në foltore të kuvendit, duke vendosën spikam që është tjene sundimit ligjit të drejtësin, por edhe gjykatën. Speciale, zoti Gashi, për shëndetje, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Ju në fillim, keni qenë në fillim të këti, të kësaj përbërje qeveritarë, keni qenë kundër, në fakt, të bashkëpunimit për Partinë Demokratike të Kosovës. Sot ju dha fund bashkëtesës në këtë koalicion, cila është ndjenja? Po, është një fund i pritur dhe nuk është që kam ndaj emocion të veçantë për këtë rast. Ka ardhë një fund normal koalicioni, por sjellja e Partisë Demokratike deri në momentin e fundit edhe sot është pa dinitetshme, sepse po zhvilloi seanca, kishin vendim për dalë nga koalicioni dhe nuk e kishin guximin me dalë me thonë folturë që na po dalim nga koalicioni, sepse besojmë që ky koalicion nuk funksionon. Se nuk ju bindi ju ai fjalim i zotit Pajaziti në foltore të kuvendit, po, ose kur ju referua vullnetit qytetar. Cili është vullneti qytetar? Unë e pyta zotin Pajaziti dhe PDK-n, cili është vullneti qytetar? Me çka e keni marrë vullnetin qytetar? Si e deklaroni vullnetin qytetar? Me se je përfaqësues i vullnetit qytetar, deklaro cili është vullneti qytetar. Po. Pra, nuk kishte ne artikulim të saktë se çka është vullneti qytetar. Po, zoti Gashi. Po ishte ne artikulim e disa fjalive pa kuptim të cilët e karakterizojnë mënyrën e menduarit të zotit Veseli, i cili tash më është imponuar në Partinë Demokratike të Kosovës. Nëse pra, zoti mungesa e një guximi për të deklaruar vendimin që ne kanë marrë dhe për të përballë normalisht në kuvend me argumente dhe kundërargumente. Nëse zoti Pajaziti nuk ju ka bindur që zona zotrisë me zotin Pajazitin në pjesën e dytë do jemi këtu në studion ton për të marrë edhe opinionet e tij natyrisht për të patur edhe çndrimin karshim. Nuk ishte se ka nevojë me bindmu, po nuk e deklaroi haptas cilë çndrimi PDK-s. Si ju duk çndrimi i zotit Veselit tani më në këtë spot që e ka bërë që duket se është pak a shumë i paraprin në fushatë e parazgjedhore, kur thotë se ka humbur besimin zoti Mustafa, nuk ka mundur të merr guxim, nuk ka pasur guxim të merr vendime të mëdha dhe se ka ardhur fundi që t'i jepet faktikisht shkurtohet jeta kësaj qeverisje. Pyetja po është cili është vendimi i madh që nuk është marrë. Demarkacioni ku firmë malin e zi, shembull? Demarkacioni me malin e zi nuk është vendimi i madh. Nuk ka të bëjmë i vendim të madhë, ka të bëjmë i qështje procedurale, është dashtë më u procedu sot apo nesër. Po, kështë që nuk është element i cili e determinon qenjën ose jo në koalicion. Nuk ka asë një loj vendimi të madhë, cili pritet më marrë, ose cili është dashtë më marrë, dhe cili ka të nërë realisht koalicionin. Nëse unë e pashë këtu për herë të parë, bashkërisht e pam deklaratën zotit Veseli, duket një deklarat e ftohtë, e largët, dikon nga nën toka tunelët, që është të e përshtypjen, dhe e cila nuk thot asë i gjo, nuk transmiton diçka. Transmiton... Këtë nën tokën e tunelit, pejorativ, për çfarë është, për veprimtarinë e më hershme? Jo, kjo është përshtypja që e lexon nga pamja, po vetë logjika cilën për imponon zoti Veseli në Partinë Demokratike të Kosovës dhe në politikë babi në Kosovë është të tjilë. Përndaj me ndoj se me një gjohë pajtona me zotin Veseli, që është koha për një fillim të ri, është, por fillim i ri nuk është PDK-ja vjetër, as PDK-ja re, por është ndryshimi cili duhet ndohë në Kosovë. Dhe me fillimin e ri, unë do të nënkuptoja që Kosova duhet ta shkëpus, bëj shkëputin me Partinë Demokratike të Kosovës. Ky ka qenë qëndrimi politik që unë e kam artikuluar në karrierën time politike aktive dhe mendoj se tashmë është koha e fundit kur Kosova duhet shkëputet nga Partia Demokratike e Kosovës. Partia Demokratike duhet ta dorëzoj pushtetin dhe rotacioni i pushtetit në Kosovë të ndodhë për herë të parë në mënyrë demokratike. Ky diskurs është dëgjuar vazhdimisht në të kaluam, por megjithatë LDK-ja mori guximin të koalicionoi bashkë me Partinë Demokratike të Kosovës, duke se i doli keq kjo punë. Ta shëmbetet vlerësohet nga Lidha Demokratike e Kosovës i ka dalë keq apo jo. Por mendoj se qysh në fillim koalicioni ka qenë i panevojshëm me Partinë Demokratike e Kosovës dhe nëse e sheh dëmin apo benefitin që ka Kosova nga ky koalicion, mendoj se më i madh ka qenë është dëmi sepse profiti që ka Kosova për një koalicion. Pse insistoi LDK-ja që të vazhdojë ky koalicion? Pse insistonte zoti Mustafa? Pse insistonte pjesa më e madhe e subjektit politik që të vazhdojë më tutje së mos rrezot? Jo, nuk ja tash çështja është a duhet të bëj qeveria për shkak të sjelljes së tillë nga Partia Demokratike e Kosovës apo nuk duhet të bëj qeveria? Nuk është
Çështja e vazhdimit koalicionit ose mos vazhdimit koalicionit. Çështja është se përball ngjarjeve të mëdha që po i kthehem te fjalët e zotit Veseli dhe të tjerëve, cilat pritën të ndodhin në Kosovë, zoti Veseli dhe njerëzit e tij do të jenë subjekti i trajtimit. Të vazhdueshëm për vitet e ardhshme dhe Kosova do të ketë humbje të vazhdueshme. Po gjykata speciale, gjykata vendore, trajtimit politik, mënyrës të konceptimit të shtetit dhe mënyrës së sjelljes publike. Pra, kemi në një moment ku kemi hyrë në një sjellje publike e cila është një sjellje diversante dhe e cila normalisht do dëmtoj besueshmërinë e institucionit dhe politik bëmjen afatgjate. Nëse ka një marrëveshje të shkruar mes Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, në cilën thuhet në mënyrë eksplicite, nuk përkrahet asnjë lloj emocioni e propozuar nga ndonjë parti, subjekt, grup apo kushdo tjetër. Dhe ajo ndodh sot në kuvendin e Kosovës dhe sjellja në vazhdimsi në mënyrë tinzare dhe të pahishme, cilën Partia Demokratike e Kosovës e ka bë, nën kupton që besueshmëria në politikë bomi në Kosovë do të jetë shumë e cënueshme. Dhe pozicionimi që ne kanë bë partitë politike në kuvend në këto 3 vite të fundit ka kriju predispozitat ku do të kemi mbas zgjedhjeve tensione në Kosovë. Sepse ju e dini sistemin elektoral. Po, këto janë pasojat që ju mendoni se do ketë një vendim i tillë. Fillimisht dyshoni se ka mundur të ketë një ujdi ndërmjet PDK-s edhe opozitës në këtë rast, nismës, AK-s. Nuk ka nevojë për dyshim, kjo është dëshmu. U dëshmu sot. Sepse nuk ka asnjë lloj logjike institucionale që partia e cila është në pushtet me përkrahë një emocion të partisë e cila është në opozitë apo të partive të cilat janë opozitë. Pra, në një formë, mënyra të menduarit dhe të vepruarit politik e Partisë Demokratike të Kosovës hynë në logjikën e njëjtë të vepruarit dhe të funksionimit të partnerëve, dhe sepse deri në një kohë caktuar kanë qenë bashkë në një parti ose subjekte të caktuara, megjithëse mendoj se në vazhdimsi ka pas konflikte për çështje të ndryshme mes tyre subjekteve, por gjithsesi një rrezik më i madh si duket i ka bo bashk. Fatkeqësisht kjo është ajo që po përkthehet në politikë bomin në Kosovë dhe e cila do të transferohet tash në politikë bomin publike, sepse në muajt e ardhshëm do të jemi në një debat publik se kush dështoi, ku dështoi, pse u bë ky koalicion, pse nuk do të bëhet ai koalicion. Smeti sot LDK-ja vetmuar zoti Gashi. LDK-ja sot ishte e bashkume dhe vetmuar në kuptimin ishte e bashkuar, ishte homogjene, kuptimin se ka patur divergjenca vazhdimisht brenda grupit parlamentar, po sot gjithë ishin kundër LDK-s. Për arsye se vetvendosja natyrisht akuzonte njërin dhe tjetrin pal. Dy subjektet që kishin iniciuar mocionin ishin kundër LDK-s. PDK-ja mbështeti ata kundër LDK-s. Smeti vetë sot LDK-ja pak? LDK-ja në konceptin politik nuk ka nevojë me pas dikon. Në kuptimin e përkrahjes, sepse ka guximin e vet, ka vullnetin e vet, duhet të ketë strukturat e veta dhe përkrahjen qytetare. Për ato shka luftojmë. Pastaj në veprimet e taktike të cilat i ka bë Partia Demokratike sot në kuvendin e Kosovës, janë veprimet të cilat kanë qenë veprime tinzare të cilat i shkojnë për shtatin Partisë Demokratike, në fakt dhe nuk është ndonjë befasi për mua. Kështu që mendoj se LDK-ja duhet merret me vetveten dhe të shohë cila është oferta asaj, cila është platforma e LDK-s dhe atë shohë si do të arritë fitoj besimin qytetar dhe cili, si do ta dërgoj përpara vullnetin e qytetarëve të Kosovës në zgjedhjet. Fakti se gjithë u bën kundër LDK-s ju mobilizon më shumë për brenda? Mendoj se na bën të mendojmë më shumë, të jemi më të përcaktuar në veprimet tona të cilat do t'i ndërmarrim, edhe të ndërtojmë me një program i cili është më gjithëpërfshirës dhe i cili është ofertë serioze për Kosovën. Kemi... Mendoj se këto janë elementet cilat bashkohen me njëna tjetërën dhe japin një platformë për LDK-n. Besoj se LDK-ja duhet të mendoj për platformën e vetë, duhet të mendoj për programin e vetë dhe duhet mendoj për kuadrin cilin e avancon në marrën e përgjegjësive të reja në Kosovë. Kemi Isa Mustafën, kryeministin në detyrë tani më, i cili ka komunikimin e parë më njëherë pas vendimit në rrjetin social në Facebook. Zoti Mustafa me pak minuta më parë shkruan se kjo qeveria vuri laurën krimit, korrupsionit dhe kapjes së shtetit. Kam qenë i vetëdijshëm se PDK dhe klientela e korruptuar nuk e përballon këtë. Kemi penguar degradimin e shtetit dhe do ta çlirojmë nga kthetrat e krimit. Përfundon kështu postimi i Isa Mustafës. Po zoti Mustafa ka bashkëverisur me PDK-n në fakt gjatë kësaj periudhe kohore dhe nuk ka folur për krime korrupsion vazhdimisht. Tani duhet, që flet, si duhet njerëzit i besojnë? Deklaratat cilat i ka shkruar aty duhet i dëshmoj.
Në çfarë aspekti? Dëshmoj se ku bëhet fjalë për krim, ku bëhet fjalë për korrupsion, ku ka bëhet fjalë për kapjet shtetit, më thonë me raste konkrete të cilat janë. Po pse ka heshtur më herët? Do t'i bën pyetje se duhet t'i bën zotit Mustafa, unë nuk kam përgjigje për këtë pyetje, por a është kjo në që vendosim pikë pyetjen e kauzë reale të drejtë të liderit të liderit demokratik? Duhet të arsyetohet zoti Mustafa për këto deklarime dhe për këto veprime, por mendoj se këto kauza të caktuara, tashmë zoti Mustafa e ka mundësinë që ti dëshmoj. Po. Mirë, përderisa deri tash kanë qenë prezumime, përderisa deri tash kanë qenë para llogaritje, përderisa deri tash kanë qenë opinion publik, zoti Mustafa e ka në dorë që ti dëshmoj. Dhe duhet ti dëshmoj shpejt, dhe duhet ti dëshmoj bindshëm, në mënyrë që të rikrijoj profilin ose të shofim se do ndodh. A nuk është bashkëfajtor kur bën koalicion me një subjekt tillë politik? Po nëse e lexon prim ngjarjes sot me do të mund të interpretoj ashtu si thuni ju, por situatat kanë një rrëdhoj para prake. Nëse i kthehesh krizës 6 mujore të koalicionit LDK vetëvendosja AK dhe Nisma, atëherë keni pikë startuese tjetër, sepse Kosova ka qenë krizë institucionale dhe është bën një zgjidhje. Një zgjidhje e cila nuk ka pas në rrugë tjetër, është dashur ose dikush tjetër me PDK ose LDK me PDK dhe kjo zgjidhje është bën si zgjidhje opsionale. Megjithëse mendoj se kam ujt me pas qëndrueshmëri më të madhe, ka mujt me pas guxim më të madh qeverisë edhe ka pujt me pas deklarime më të fuqishme dhe mendoj se është dashur me pas aktivitet më të madh. Nuk më çuditi edhe sot fakti filloi një qeverisje dhe përfundoi dhe asnjë nga ministrat e LDK-s asnjëherë nuk foli. Ju keni qenë kritikë në një emocion mosbesimi. Në një emocion mosbesimi ndaj qeverisë. Të mos let asnjë ministër është pa logjikshme, është pa justifikueshme. E pa pame. Nuk di nëse ka pa dikush dikun që në një emocion mosbesimi ministrat të mos e përkrahin kryeministrin e vet. Kryeministri i vetmuar sot edhe pa mbështetjen e të vetëve. Ministrave të vet. Absolutisht. Grupin parlamentar besoj që ka bërë një punë të jashtëzakonshme sot. Mendoj se ka qenë jashtëzakonisht i pozicionuar mirë, i strukturuar mirë, ka pas diskutime jashtëzakonisht të rëndësishme dhe mendoj se duhet të falenderohet për punën që ka bërë. Po, në fakt Hikmete Bajramia, si ishte që mbështeti pak? Ishte një replikë pa strukturuar, pa menduar reagimi aty për atyshëm. Nuk pash që kë një fjalim i përgatitur me objektiva të qarta politike, me mesazhe të qarta politike, edhe me një rrugë që e shtron për t'i dhënë indicie deputetëve që ta njihun atë rrugë. Pat një reagim për diçka për një regjistrimin automjeta ose diçka, nuk ke në ide politike e strukturuar e menduar mirë dhe cila që një mesaj. Sot ka qenë dita e mesajëve politike, nuk ka qenë dita e diskutimeve se kush e ka homologimin apo a është homologimi në bazat të regut lirë apo është në bazat të monopoleve. Sot ka qenë dita e mesajëve politike. Sot ka qenë dita në cilën dhe kam nguar nga ministrat e lidhës demokratike të Kosovë. Faktisht po. Flasim në këtë pjesë fundit se cilat do të mund të jenë pasojat natyrisht në raport në kontekstin politik, në raport me Partinë Demokratike të Kosovës, por edhe në raport me lidhën demokratike të Kosovës si zhvillim i brendshëm. Ju keni përmendur më herët që LDK mund të mos e njeh zotin Thaçi si president. Politikisht mendoj se politikisht se ka këtë interpretime në vazhdimësi sa mund ta shkarkoj, s'mund ta shkarkoj, e ka sjell se ka sjell. Po flasim për aksion politik. Edhe aksioni politik përderisa marrveshja politike parashë disa pika dhe ndër to me emër dhe mbi emër zgjedhet kryetari i kuvendit Kosovës Kadri Veseli, me emër dhe mbi emër zgjedhet kryetari i qeverisë Isa Mustafa, me emër dhe mbi emër zgjedhet presidenti i vendit pas një viti Hashim Thaçi, do të thonë janë obligime nominale të cilat i kanë marrë. Dhe përderisa marrveshja si e tillë është rrëzu, bie edhe angazhimi politik për zotin Thaçi. Dhe mendoj se politikisht lidha demokratike e Kosovës duhet ta marrë zotin Thaçi dhe të mos e njohë si përfaqësues të unitetit politik të Kosovës. Kështu është qendrimi në LDK, ju keni komunikuar. Ky është qendrimi ju. Është mendimi im i cili mendoj se ju keni komunikuar edhe me grupin parlamentar ose me organe të tjera. Po kam diskutuar dhe mendoj se konsiderohet vlerësim i arsyeshëm dhe LDK-a duhet ta marrë në konsiderat këtë veprim sepse pasojat politike për një marrëveshje politike janë
gjithanshme, nuk mundesh me kon vetëm një pjesë. Unë, për shembull, kur kam votu qeverinë e zotit Mustafa kundër, po kam votu pikërisht me këtë logjik, sepse unë kam qenë kundër që zoti Veseli të jetë kryetari i kuvendit, sepse unë kam qenë i bindur që ai nuk din dhe nuk duhet me u thejsh kuvendin. Dhe është dëshmu kjo. Dhe kam arë momentin kër është dashë me votu kundër kryetarit partis, i cili ka qenë kandidat për kryeministër, sepse nuk mund është prej një marrëveshje me marrë që ka të pëlqen e me lënë që ka nuk pëlqen. Pra në konsistencë kam votu kundër zotit Thaçi, zotit Veseli kam votu kundër qeverisë, dhe që zotit Mustafa, dhe nuk ka marrë pjesë në votimin për zotit Thaçi. Pra, si të nësi marrëveshje, ose merët ose lijet. Dhe në këtë rast, mendoj se Partia Demokratike e Kosovës, me veprimet cilat i ka bo, ka ulë besueshmërinë në kauzat politike, ka ulë besueshmërinë në partneritetin politik, dhe ka rreziku besueshmërinë sociale, kolektive në institucionet politike. Kush beson sot se gjithë se cili e mashtron gjithë se cili në këtë vend? Pra, ne jemi në situatë ku gjithë se cili... Po mashtrohet edhe opinioni publik, për arsye se po jepen shumë deklarata publike, më pastaj po shkilen ato. Jemi në një situatë ku mashtrimi është vlerë, ku gënjeshtra është vlerë, jemi në situatë ku gjithë se cili, të gjithë qëllimisht është projektu si e tillë, ku gjithë politikanë janë njësoj, kretë parlamenti njësoj, jo, nuk janë njësoj. Se aty ka mashtrues, ka kriminel, ka njërës njërë. Ka njerëz ndeshëm, ka njerëz që dinë më shumë, ka njerëz që dinë më pak. Që janë bërë koalicione njëri me tjetrin, me gjithë. Po janë bërë koalicione sepse sistemi imponon koalicione. Por gjithsesi, gjithsecili ka vlerat e veta në të cilat beson, e ka programin politik në cilin është bashkangjit dhe ka besimin në cilin e orientohet. Dy çështjet e fundit po diskutojmë në këtë intervistë. Zoti mendoj se Kosovës duhet t'i kthehet besimi, politikës duhet t'i kthehet besimi dhe njerëzve të cilët merren aktivisht në politikë duhet t'u japet besimi në zëdhë tashmë. Përgjigja e LDK-s shumë shkurtimisht disa çështje ti për ta përmbyllur këtë intervistë, a është kundër përgjigja e LDK-s një koalicion para zgjedhjeve me vetëvendosjen? Unë do t'i bëja thirrje liderëve vendimarrës në vetëvendosjen e LDK-s që ta mendojnë seriozisht. Po ti isha unë kryetari i LDK-s, unë do t'ulsha dhe bisedoja me kryetarin e vetëvendosjes. Me kryetarin e vetëvendosjes, po. Për të bënë një koalicion për bashkë. Një koalicion për të bënë një shkputje për të mirën e Kosovës për një mandat 4 vjeçar. Po vetëvendosja e cila nuk po e pranon zoti Mustafa, po e pranon LDK-n? Mendoj se nuk e ka luksin, nuk e kem luksin as na me mohu zotin Albin Kurti ose Visar Imeri ose dikon tjetër në vetëvendosje dhe as vetëvendosja me mohu dikon në LDK. Problemet e kuadrit të LDK-s janë çështjet e LDK-s, cilat LDK-a duhet i trajtoj vet dhe jo të imponohen nga një parti tjetër. Prandaj mendoj se nëse ka një qëllim për ndërtu një kaust për bashkët, për të bo një ndryshim substancial në Kosovë, atëherë mund gjindet gjuha për bashkët edhe me një koalicion gjithë përfshirës, para zgjedhorë në cilin ndërtohet një platforme për bashkë, që vërisë mund të mos jetë platformë 4 vjeqare, mund të jetë 2 vjeqare për të bo një shkputi dhe pastaj për të rikërku besimin e qytetarve, në thonë mund të ketë marrëveshje për një qeverisje më afat shkurt, se ne dim që dallojmë substancialisht në programet me levizjen vetëvendosje, por prioritetet cilat i ka Kosova janë prioritetet me cilat do të përballen se cila qeveri që do të vijë. Dhe mendoj se një qeveri e përbashkët në këtë rast me vetëvendosje apo dikon tjetër do të ishte më lehtë e menaxhueshme tranzicioni. A e ka LDK-ja luksin zoti Gashi që të shkojë me zotin Mustafa në zgjedhje të tjera? Në fakt ose do duhet të kërkoj që të ridefinohen gjërat që po e quaj kështu as dorëheqjen e zotit Mustafa, por as shkarkimin e tij, a do duhet mbase të bëhet një rikompilim i gjithë strukturës po e quaj kështu udhëhecse të Lidhjes Demokratike. Mendoj se LDK-ja do të marr përgjegjësitë e veta në ato që ka ndodhur këto 3 vite të fundit dhe mendoj se bashkërisht me të gjithë njerëzit në LDK do të mendojmë se cila do të jetë alternativa më e mirë për Kosovën dhe për LDK-n. Dhe në këtë rast mendimet dhe veprimet do të jenë të strukturuara, do të jenë koordinuara dhe nuk do të jenë histerike për inatit dikujt ose për çef dikujt tjetër. Forse përgjithësi duhet të jenë veprime për interes të LDK-s dhe për interes të Kosovës. Këto veprime do t'i ndërmarrim dhe këto veprime do të jenë veprime të bindshme platformë e saktë në interes të LDK-s dhe të Kosovës, dhe pastaj në këtë platformë do të shihen edhe individet, edhe liderët, edhe të gjithë kush çfarë roli mund të luaj në të ardhmen e LDK-s. Çështja e fundit, shumë shkurtimisht, është e vërtetë se kjo situatë e ka bashkuar Arben Gashin
Vjosa Osmanin, Lutfi Azirin, Agim Veliun, gjithë zyrtarë tjerë, Armen Zemën, pjesën tjetër të Lidhjes Demokratike të Rebeluarit, bëhen bashkë fakt për ta parë se cila është situata në parti? Po, ka disa javë, për të mos thënë disa muaj, që ka një sinergji brenda grupit parlamentar të LDK-s, ka një afrim brenda grupit parlamentar të LDK-s, dhe ky afrim mund të shëndrohet në një burim të fuqishëm për LDK-n. Dhe nëse arrim të menaxhojmë me mençuri, besoj se LDK-ja do të ketë një aset jashtëzakonisht fuqishëm të brendshëm, të cilin do ta ofroj si alternativë për Kosovën. Dëgash, ishte kënaqësi që ju kisha sot në studion e Info Magazinës. Faleminderit për ftesën. Zonë zotri, pas pak rikthehem me shefin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Zenum Pajaziti, për të marrë qëndrimin e Partisë Demokratike të Kosovës për një zhvillim dramatik sot në kuvendin e Kosovës. Pas spoteve publicitare, qëndroni edhe më tutje me Info Magazin. Kthehem drejt për drejt në studion e Info Magazinës, zonë dhe zotri, tani më jam me shefin e grupit parlamentar, dhe një grupi parlamentar i cili është shpërbër, nëse i referohem dekretit të presidentit të Kosovës, në fakt Hashim Thaçi, jam bashkë me zotin Zenum Pajaziti nga Partia Demokratike e Kosovës, antar i kryesisë i këtij subjekti politik. Zotin Pajaziti, mirëserdhë në studio. Përshëndetje. I lumtur sot që ju shkurtua jeta qeverisjes, ku edhe subjekti juaj politik ishte pjesë? Nuk mund të them që ishte në një ditë për të shfaqur lumturinë këtë vend, sot në vendin tonë, por ishte një ditë ku duhej të merreshin disa vendime, ose një vendim për të ardhmen e këtij procesi, më shumë se sa të ardhmen e këtij koalicioni. Nuk ishte e lehtë, por mendoj që e bëm gjën e duhur në kohën kur kishte kërkesa të shtuara të qytetarëve dhe presion. Pasur në fjalimin tuaj, më kujtuaj proverba kineze, më mirë një fund me dhimbje se një dhimbje pa fund. Kështu pak të më pëjdel kësaj bashkëqeverisë, cilin me ngulme pa të kërkuar me Lidhjen Demokratike të Kosovës, një dha fund. Nuk është edhe njerë, po them, nuk është që i dham fund një partneriteti me LDK-n, më shumë i tham fund një procesit të pa fund dhe pa zgjidhje. Një etape. Një etape e cila duhej të shënohej me vendime të rëndësishme për këtë vend. Kishte kohë që kishim sfidoheshim me nevojën që t'i merrnim disa vendime dhe ne si partia më e madhe politike në vend, nuk është se kishim mundësinë në një farë mënyre në lloj konfigurimit të tillë politik të bënim gjën e duhur. Kishim kërkuar brenda koalicionit dhe nga qeveria që të merrej më seriozisht kjo situatë dhe më në fund kishim nuk ne kishim marrë seriozisht. Po me vet faktin që ne nuk kishim përballje me sfidat, përballje serioze me sfidat, me vet faktin që nuk kishim po ashtu asnjë reagim që të uleshim edhe të bënim një qendrim të përbashkët etj. Ne sot ju lam deputetëve që të thonë fjalën e tyre, edhe pse jo në mënyrën e dëshiruar nga kërkesa e një grupi të opozitës për mocion mosbesimi. A është kërkesë marrveshjen, zoti Pajaziti, bazuar në atë ujdi që e keni arritur fillimisht dhe një pik e nenit aty potencën qartë që mos në bështetën mocionit, ju e në bështetën zëtë mocionin e nismës, a shkeret marveshin? Shiko, kushtrim, sot është folë kjo në seansi që keni ndëgju kjo marveshin. E kemi bisedu edhe mbranda partisë tonë, këtë qështje për ditët që shkuan. Ka pas debatet gjithandej, edhe në për debatet në opinion publik, për këtë qështje. Në për media. Jemi të vedishëm për një marveshje koalicioni, për cilën marveshje nuk është se kemi pishman. Një marveshje cila këtë vend i është dashtë t'i vendi për një periud ku kemi pas një kolaps politik, si që dini. Por, në Partinë Demokratike kam bizotru qëndrimi që më shumë se sa një marveshje politike për pozicione politike, pushtetore, mes nesh, është i rëndësishëm një interes më i madh i vendit. Nuk është se kemi mendu tash e interesat... Kjo është marveshën për interes vend? Pa tjetër që po nuk është se, në më thënë, edhe një marveshën mendoj që askush nuk i ka mendu që një marveshën politike mund të ruhet qëfar dhe që të ndodhë në këtë vend. Ka mështë dy vjetë që ne nuk përjapim zgjidhje. Gati dy vjetë.
Dhe disa këja thot që është adresa tek PDK-ja. PDK-ja nuk i ka votat për demarkacion, si pas LDK-s. Jo, ju e keni dëgju liderin e Partisë Demokratike, tash së fundimi, i cili i bëri publike i bëri kërkesën liderit të Lidhjes Demokratike që posa të vini në kuvend me votat tuaja, ne, si që kemi premtu, do të japim votën tonë. Dhe menoj që kjo s'ka të bëj fare me këtë. Pra ju s'ka të bëj, në asni sekund, ju nuk thoni se problemi ekziston të Partia Demokratike e Kosovës, për këtë qështje madhore që është shuajtur, demarkacioni ku vilë me malin e zi, ndonë se Zoti Gashi më erë thadë nuk është qështje madhore demarkacioni ku vilë me malin e zi, janë qështje tjera, si da të ka stagnuar dhe se përgjithsia është e këtë. Nuk e ditë ashtë se qka e konsiderojnë deputetës ose akcili nga akterët politikë qështje madhore, po ju duhet të adini që kryeministri i deri tashum, nuk ishte një mbështetje të duhur dhe brenda partisë të ti. Ma dje sot, më të zëshme të ishin në kuvend, ata që nuk i kishin dhënë mbështetjen e duhur kryeministri të partisë tyre, ne kishin pas presion të vazhdushëm, se si fitus nuk mund të jepnim dikuj një dhurat të ti, një pozicion të ti. Sot më të zëshme ka qenë ata cilët kishin kundërshtuar një koalicion me PDK-n, me juve. Pra asyje se ata kishin deklaruar se nuk është mirë për LDK-n që të bëhet një koalicion me PDK-n, sepse do ndodhë kjo situatë, dhe ja kjo ndodhë. Kushtrim, ata nuk kishin dhënë mbështetje kryeministrit tyre jo vetëm për koalicion, por në asë një prej veprimeve tyre. Merreni në kronologjike, shikojnë në historikën e këti koalicione. Nuk i kishin dhënë, ne kishim, edhe ata dhe ne kemi qenë duhet dishëm për një formulim tilt koalicionit. Po, si që kemi bëhë dhe maherët, kemi konsideru që këto forca politike mund të bëjnë koalicionin qeverisës për fazat të rënsishme për vendin. Dhe ne kështu kemi bëhë dhe në kohën kur është palë pavarësia. Zoti Bajaziti, kolegu juaj, shefi grupit parlamentari, Lidhës Demokratike të Kosovës, Ismet Beqiri, deklaroi sot se kjo është qeveria më e mirë e Kosovës ndonjëherë. E drejtuar nga zoti Mustafa, ku ka patur suksese të jashtëzakonshme dhe ku natyrisht dhe subjekti juaj politik ka qenë pjesë e këtij koalicioni. Pajtoheni me zotin Beqiri? Po pse çfarë duhet të thoshte ndryshe një përfaqësues i Partisë i Lidhjes Demokratike? Çfarë duhet të thoshte ndryshe për postë thurë i lavde? Nuk është që ne nuk kemi numëruar edhe angazhime të mira të kësaj qeverie, por ju thoni se është larg. Ashtë shumë largë, ashtë shumë largë. Ma dje sot, nuk ishte edhe korekte që të numrojshin dështimet të cilat kanë të bëjnë me qeverisin para prake, ndërsa të gjitha që ishin rezultate dhe që ishin imazhi mirë për vendin tonë, duke numru edhe disa institucione publike dhe të tjera, t'ja driboheshin kohës fundi që s'ka të bëjnë fare me realitetin. Po një element shumë i rëndësishëm që sot unë gritë, në debatin, në kuvendon se PDK-ja ishte më e heshtur, më pas të e pati edhe pak reagime, po ishin të pak ta. Lidha Demokratike e Kosovës në zorin si përfaqe, që është një krimit organizuar, që është një sundimit ligjit, kur akuzon të PDK-n, se ka lidhje dhe ka problemet tila, ka probleme me ligjin, si pas edhe zotit Mustafa, kryeministrit në detyrë. Si e du kjo? Po, si bre mund të komentohet kushtrim në një kohë kur, mas një kohë gjatë Lidha Demokratike që nuk ka pas pushtet, ka pas drejtimin e qeverisë. Kjo ka nënkuptu që ata duhet të bëjnë të gjitha që është mundur në të mirë të zhvillimit të vendit, të luftimit të krimit, të korupcionit, të zhvillimit të agendave europiane, e tjere, e tjere. Dhe që ka ndodhë në këtë kohë? Para mendojnë ju, tash, në fund në ditën kur është një mocion për mosbesimin e qeverisë, ata ngrenë qështje të ligjit edhe luajnë rolin e viktimës. Edhe nuk është fare korekt. Janë të gjitha mundësit në këtë vend. Edhe me planin dhe këndarën. A është PDK-ja që ka problem me ligjin? PDK-ja? Kushdo që të kishte problem me ligjin këtë vend? Dhe kjo është qështje e hapur mund të mbetet. Ju i duket hipokrizi, pse e ngritën sot këtë? Po kjo është një retorikë politike, shikoni, nuk ka qenë herë pas herë, sa herë ka pas sfida politike këtë vend, eksponentët caktuar, janë zgjuar dhe kanë thënë që ka pasur vrasje politike, ka kreme, ka të gjitha. Ato që unë i thasë... Ndërkohë që kanë përgjithsine vetë me i luftu, jo vetë me i luftu, me i prezentu, me i paracit, me i ftu organet e drejtsis, organet ndërkomtare, ama nuk është abuzim, me thjesht me familje, të është abuzim, me një proces të rëndësishëm. Shikoni qështja e luftimit, krimit, është një qështje që duhet të jetë prioritet për ne.
Po perceptimi për këtë çështje më shumë po merret nga ato çka thon politikanët. E që janë vetë të si thosh të ata që na monitorojnë ne, na fajsojnë ne politikanët, komunitetin e politikës për këtë çështje. Si duk ajo akuza edhe ajo deklarata e ashpër e Anton Çunit? Unë nga drejtë të zëtë Veseli dhe zëtë Thaci, ku fa se do të përfëndoj në burg? Unë thash kushtrim në këtë. Është e dhemshme, që për motive politike, elektorale, nxirën këto. Anton Çuni ka vite që është pjesë e parlamentit, pjesë e institucioneve, dhe nuk ndenjoj kur që të nxirë përmes mënyrës normale të balafacimit, jo veç në opinion, po dhe me institucionet e drejtësisë të çështje. Këto i nxjerë, kur ai është një prej, si thush, refuzuesve të kryeministrit Mustafa. Ma shumë ishin elektorale që të siguroj një hapsirë tjetër të mundshme për të qenë. Ma dja i tha që nuk dëshoj të komentoj zotin Çuni, po ai sot tha që unë kam pas vendos të mos mere më me politikë, po jeni ju që motivoni. Në më thonë, nuk ka një motiv të shëndosh politik për t'i dhënë generacës re diçka më shumë, për dal me vlera të reja, për dal me mundësi të reja, me energji të reja, por ka do motive nga e kaluara që më shumë mund t'jenë të dëmshme, jo reale, për t'u marrë me politik. Ky është eksplikimi i vet atij që akuzoi për foli në mënyrë më shumë deklarative për të kaluar. Po kjo ishte veç elektorale. Mendoj që njerëzit që i tha zoti Çuni, mund t'i thonë edhe tjetë për zotin Çuni, kishte një deputet tjetër sot në kuvend që ishte po ashtu nga ana prej nga vjen zoti Çuni, që përmendi edhe të kaluarën e zotit Çuni, edhe të familjes së tij me bizneset, me këto çështje të tjera, fajdet e tjera të tjera. Mirë, kur flet ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës, kosovarët duhet të dëgjojnë se çfarë thonë miqt e tyre. Është në këtë moment që vjen një reagim zoti Pajaziti nga ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës, thotë kuvendi e tha fjalën e vet përderisa vazhdon procesi i tranzicionit dhe vendi lëviz në drejtim të zgjedhjeve të parakoshme. Ftojmë gjithë zyrtarët e mbetur në qeveri që të zotojnë përsëri në shërbim të punëdhënësve të tyre, gjithsesi të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës pa dëllim. Ne vazhdojmë të jemi të palëkundur në mbështetjen tonë për Kosovën, qytetarët e saj dhe rrugëtimin e saj drejt integrimit euro-atlantik, integrimit të plotë, siç thuhet në kumtesën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke mos komentuar është mirë ose është keq që të shkohet në zgjedhjet parakoshme. Ne kur flasim për pasojat e një veprimi të tillë, në këtë pjesë të fundit të intervistës, zoti Pajaziti më herët zoti Gashi tha se tani më është dëshmuar se nuk duhet të ketë koalicion PDK-LDK. Me sot ka marrë fund gjithçka për një partneritet strategjik, po e quaj kështu, të mundshëm ndërmjet këtyre dy subjekteve politike apo e lëni të hapur ende? Jo, as pak. Ju shikoni, po të pyetej zoti Gashi, nuk do të kishte ndodhur as ky koalicion. Ky koalicion e ka vulën e vet për një pjesë të procesit dhe është e armja do ta gjykoj më mirë se sa ne që jemi ende të kyçur dhe para nesh kemi një proces elektoral tjetër. Çfarë do të themi ne mund të konsiderohet elektorale. Edhe kjo elektorale ju po ju duhet. Pa tjetër që po. Mirë, kur jemi tek procesi elektoral, PDK hyn vetëm në zgjedhje ose jo? Ne nuk kemi, nuk është që kemi pas për qenë diskutime të qartë edhe për qenë korrekt me opinionin. Nuk është që ne se sot u tha që Partia Demokratike ka bërë një skenar se ne kemi iniciuar këto procese dhe për qenë shumë korrekt me opinionin dhe me ju. Ju themi që nuk i kemi pas në agendë prioritet zgjedhjet ne asnjëherë. Dhe prandaj nuk kemi diçka që mund t'ju themi sot se ky është skenari ynë, por Partia Demokratike mbetet e njëjta e hapur për bashkëpunim me shoqërinë civile, me opinionin publik, me partitë të ndryshme politike, për t'i dhënë, si thosh, vendit një drejtim tjetër, një drejtim të ri. Do të thash përmendi LDK vetë vendosje si kundërpërgjigje ndaj juve, si koalicion parazgjedhor, friksoheni për një gjë të tillë? Jo, as pak Partia Demokratike, ndëgjoj, nuk është fare e rëndësishme tash këto kalkulimet politike, është më rëndësi për ne tash të ketë një proces korrekt, normal. Është mirë që kjo fazë e tranzicionit, pavarësisht si ndodhi, ju e dini që kemi pas një të kaluar me vitin e kaluar me ato ngjarjet. Shumica kanë qenë skeptik se proceset e ardhshme do të jenë procese të rënda, madje të dhunshme. Ne i sigurojmë vendit një
për aqë sa ne kemë dikimin tonë dhe mundësi tonë, një proces normal, korekt, pa asë një dhunë dhe pa asë një me normalitet. Nuk diskutohet, Rezia më bërë me dje zemi në 10 sekundat e fundit, ka koalicion PDK, AK, Nisma, AKR? Jo, ne asë një koalicion nuk kemë, po do t'jemi shumë korekt dhe iftojmë të gjithë në bashkëpunim për të mirën e vendit dhe qytetarve dhe të i kalojmë këtë situatë që është me plot sfida për ne dhe për gjithë regionin. Unë falenderoj zotin Pajaziti për pjesëmarrjen sot në Infomagazin. Faleminderit kushtoj. Ne falenderoj edhe regjinë edhe Njomzën për hapësirën që na dha në mënyrë që të kemi pak a shumë balancuar nga dy palët. Faleminderit shumë që ishit me neve. Vazhdoni të jeni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës dhe me lajmet me të reja më të fundit rreth këtyre zhvillimeve. Mirëmbrëmje.